Dy persona kanë rënë në pranga dhe një tjetër është proceduar në gjëndje të lirë në Tiran në kuadrë të operacionit antidrog Tatu. Uniformat blu kanë arrestuar në flagrant Armando Behari dhe Gjevit Bogdanin. Gjatë operacionit janë sekuestruar 1.1 kg kanabis, 66 fishek të kalibrave të ndryshëm, dy telefona si edhe një dorez metalike. Ndaj Beharit dhe Bogdanit rëndojnë akuzat e prodhimit dhe shqitjes së lëndve narkotike, e kryrë në bashpunim dhe prodhim dhe mbajtje paleje e armëve të municionit luftarak. Dytë arrestuarit kishin një studio për tatuajet.